Dalim pak tek vizita Ramës. Në nga do anisim, nga Beogradi apo nga Prishtina? Nga dëshironi ju? Po si duket Beogradi edhe na ndan. Okej. Kjo nuk ishte edhe vizita e parë, megjithatë në kuadrin të turit që po bën kryeministri i Republikës së Shqipërisë sa i përket procesit të Berlinit, krejt është e papranueshme edhe një herë po e theksoj që nuk e merr mundin as të kontaktoj liderët lokal të shqiptarëve të Luginës Preshevës, që të takoj ata dhe nuk ka kontaktuar për ta bërë sakt. Pra, as ka pasur tentativa asgjë nga ana e qeverisë shqiptare për t'u takuar? Kjo nuk është as hera parë, madje nuk është as hera fundit. Uroj të hera fundit. Po. Mund theksoj që në fillet e pushtetit të kryeministit Rama, atëherë kur për herë parë takoj zotin Vučić, atëherë për herë parë bëri edhe një vizit në Preshev, dhe për herë parë takoj shqiptarët dhe bëri një fjalim të jashtëzakonshëm për të ndjerë që shqiptarët e Luginës nuk janë vetëm. Megjithatë, nga atëherë më nuk ka pas takime me kryeministrin e Republikës së Shqipërisë zotin Rama të liderëve të Luginës së Preshevës, për të parë se ku kanë arritur dhe me cilat probleme po hasën. Kjo është vërtet e papranueshme, nuk ndohet me asnjë komunitet tjetër, nuk ka ndohet, për shembull, nuk ndohet me kroatët, nuk ndohet me hungarezët, nuk ndohet me komunitetet tjera, ku kryeministrat e shteteve AM vizitojnë Serbinë, kanë edhe në agjendë takime edhe me bartësit, liderët e komunitetit të tyre. E kjo është e para, e dyta, ajo që zoti Rama nxjerr një draft statut për veriun e Kosovës, për asociacionin e komunave sërbe në verit Kosovës, dhe thot që është një gabim strategjik, madje mos formimi i asociacionit të komunave sërbe në me shumicë sërbe në Kosovë. Atë vim të pyetja, çfarë është atëherë mos formimi i asociacionit të komunave shqiptare në Luginë Preshevës? Po. Si do ta quaje, është ky gabim strategjik apo nuk është edhe ky? Apo për shkak se impakti i shqiptarëve të Luginës së Preshevës nuk është i njëjtë në bazinë ndërkombëtare dhe nuk ka të njëjtën peshë në bazinë ndërkombëtare ashtu siç pe shpreh Serbia në raport me verin e Kosovës, andaj edhe nuk është edhe interesant Lugina e Preshevës. Megjithatë, zoti Rama duhet ta marr përgjegjësinë e tij kushtetuese, duhet ta marr këtë përgjegjësi dhe me këtë përgjegjësi të avancoj e ndihmoj shqiptarët e Luginës së Preshevës, e të cilët për hir të së vërtetës, për shkak të centralizimit dhe për shkak të një diskriminimi strukturor janë në një pozitë jashtëzakonisht të vështirë. Zotë Mustafi, ju e kishit pritur që Rama minimumi qeveria e Shqipërisë t'ju kontaktonte, ndoshta jo për të ardhur në Luginë Preshevës, por ndoshta thjesht t'ju kontaktonte, kishe pritshmëri mes klasës politike shqiptare në Luginë? Po së paku mund të kontaktoj deputetin popullor Shaip Kamberi, i cili edhe ashtu është në parlamentin republikan atje në Beograd, së paku do të mund të kontakton dhe njërin prej tyre dhe të shprehte idejet e tij, mendimet e tij, ashtu si që shef Shqipëria, zhvillimet rajonale dhe ku munden shqiptarët e Luginës së Preshevës të jenë mësë miri. Po kjo nuk pëndodhë, nuk ka ndodhë për një kohë të gjatë, madje kjo nuk ndodh që në momentin që janë shkarkuar ministri Gencaka i atëherëve ministrja Besa Shaini. Për hir të vërtetës, Gencaka dhe zonja Shaini kanë qenë jashtëzakonisht proaktiv. Zotë Mustafi, ndjesë ju ndërpres, por vëre diçka dhe këtu jam e ju, madje kam thënë edhe herë tjera, që gjithmonë kur flitet për Luginën e Preshevës dhe kur jemi në biseda bashkë, gjithmonë